Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve zonja dhe zotrimi në këtë transmetim të ditës së martë, është hapësira sportive e për çdo javshë, të martën dhe të mërkurën, mbrëma në orën 23:05. Ne sot do të flasim në një emision special dedikuar një figure të madhe të futbollit shqiptar, për cilën është bërë dhe një promovim libri. Natyrisht do t'i japim kohën pak në fund edhe ngacmimeve të skuadrës përfaqësuese. Nesër me kolegun Altin Sulçe do të jeni gjatë në vigjiljen e ndeshjes Shqipëri-Serbi. Me gjitha të, natyrisht, do të atësekim pak në fund, por me gjitha do të ndalim i sot tek pjesa që i përket një futbolistit madhë, një profesori të viteve të kaluarat, një generate tjetër, zotit Xhavit Demneri, në promovim e libri Gjithkushi. Ne do të jemi këtu me të ftuarit tanë, me profesor doktor Miqo Papadopulli, president deri Federatës Shqiptare të Futbolit, me Fatmir Mnerin, kolegë dhe mik gazetar. Faleminderit Fatmir për prezencën në studio. Agron Sejamini është redaktor i një libri ku dje mblodhi pikrisht në Hotel Tirana International, edhe një gam të madhe, familjen e madhe të komunitetit futbolit dhe jo vetëm. Jemi në kohë dhe në orë të kombëtares, nuk kam mirë në këtë atmosferë, ndalemi dhe flasim pikrisht për një personazh mjaft popullor dhe që i përket dhe që kujtohet gjatë nga familja e futbolit. Ne do të shkojmë tani në një insert pikrisht për profesor Xhavit Demnerin. Pak më vonë do të kemi edhe një lidhje Skype me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me kolegun ton Adriatik Dosti prej, po ndjekim insertin dhe kthehemi sërish në studio, flasim. Kemi kohë për të folur për gjithçka, për momentin do të mbetemi këtu. Xhavit Demneri Gjithkushi, e ka që është e mjaftueshme për të përcaktuar personalitetin e futbolistit dhe e trenerit të njohur i cili i kushtoi jetën futbolit. Personalisht i përkas një brezi dhe një gjenerate krejtësisht të re, por me detyrimin për ta kthyer kokën pas gjithmonë se çfarë ka prodhuar ndër vite, një plejadë e tërë për këtë futboll, ku mes të cilëve në mënyrë të padiskutueshme edhe profesor Xhavit Demneri la gjurmë tek formimi dhe produkti i shumë emrave të mëdhenj. E tashmë afro 19 vjet nga ndarja e tij nga jeta një komuniteti i tërë i futbollit dhe jo vetëm. Thritet dhe kujton sërish nëpërmjet një libri të gjithë rrugtimin e tij si një nga zbuluesit më të mëdhenj të talenteve tek Bardhë Blu të Tiranës. E mjafton të përmendin emra si Panajot Pano, Skënder Alili apo Fatmir Frashëri, dhe memoria vazhdon për shumë e shumë të tjerë. Presidenti i Republikës jep Xhavit Shoqëri Demnerit pas vdekjes titullin mjeshtër i madh për kontributin e jashtëzakonshëm si sportist, trajner, zbulues, kultivues e përkrahës i brezave të tërë talentesh të reja shqiptare, në vlerësim të arritjeve të tij të rëndësishme në futboll, si kampion ballkanik në vitin 1946, si bashkëthemelues i klubit Partizani dhe si personalitet i shquar i sportit kombëtar me vlera të rralla njerëzore. Presidenti i Republikës, Bujar Nishani. Profesor Xhavit Demneri ishte me të vërtet gjithkushi, pasi ai la gjurmë tek kushdo që stërviti apo japi rrugën drejt lojës së bukur të futbollit, por edhe në marrëdhëniet njerëzore me ta. Brezat do ta kujtojnë gjatë. Libri e dëshmon këtë fakt si një vitrinë e hapur nga Fatmiri, djali i tij dhe njerësh autori i këtij libri. Për gjithçka, Xhavit Demneri fali dhe i atribuoi futbollit dhe kryesisht emrave të mëdhenj që më pas kalitën personalitetin dhe provat e tyre historike në manualin e futbollit shqiptar. Thank you.
Dhe ishte inserti hapës, pikrisht për këtë promovim të librit Diena Hotel Tirana. Ne do të flasim sot për gjithkushin, zoti Papadopulli. Ju i përkisni ati brezi, unë e thashe edhe pak një insert, jam tjetër gjenerat, jam produkt i shkollës Fatmirit, i përkasim brezi 3, menaxhojmë futbollin tani, kurse ju i përkisni asaj kohë. Gjithmonë duke urinuar çdo ditë më shumë. Tani, me Xhavit Demneri në familje ime, me familjen Demneri ka qenë shumë e lidhur. Edhe prindët tonë. Grije pak zërin, daj. Prindët tonë, kishën në pasar të vjetën, kishën dy dyqanët e tyre. Baba ime rësërën dhe Evropën, kurse baba këtyne kishë një rësërën me landë në një timi. Kështu që ishëm të shëqëru prindët tonë, një kosi se rezultat, edhe da ime që ishë futbolistë bashkë me Xhavit Demnerin, edhe në tjerët bashkë, kemi pas lidhje familjare shumë të shëndosha, shumë të shpeshta. Se ne ortodoksë e Tiranës kemi qenë shumë lidhë me Tirasit dhe. Edhe në asë një vend botës të krisherët me muslimon nuk e njithë që kemi qenë lidhë me. Sepse muslimon... Harmoni fetare. Harmoni fetare, shoqërore nga gjitha drejtimet. Para syve, se neve erdhëm 300 vjetë për para në Tiranës, kupton në to vendet e... Dhe më në... Po thuj... Romania, që janë të vendet shumë. Balkanit afert, me gjitha të përta ardhur këtu. Po, edhe kështu që dhe më kishim një mitësi dhe një respekt shumë të madhë, sigurisht atëherë ishte feja në partijë të një fshim fara, a kisha, s'kisht e fara, dhe kështu që kishim shumë lidhje. Akoma në lidhje, mësë edhe i futboli. Dhe më daja im lunda me Tiranën, ku lunda edhe Xhavit Demneri, po flasim tu për vitet, dhe më dhënë, 32, 33, 38, 39, 20, ishin bashkë këto, që lujtë e Tirana. Tirana zhvillon të një kampionat lokal me 10 skuadra. Shumë të fort, shumë të mirë, me shumë futbolist. Edhe gjitha zhvilloshe në fushën e Shalbares. Aty ishte, ajo fusha ishte. Mëse, erdhën italiantë edhe mërtun edhe një fusha dhe ko është qytetin Zërzve. Kështu që futboli ishte... Po thuj, sporti, jo vetëm ma i gjerë, ma i matë, pa dhe ma i preferuari. Sportet tjera, dje, do në kanë qenë shumë mrapa dhe... Si kundër dhe tani. Po, se rezultati kësajt është që kësë gjëllim sportiv këllu në zori dhe kuadrat e veta. Jo vetëm si lojtar, pa dhe si drejtus. Në këtë ras, në shfaqet edhe miku jonë, profesori jonë, njeri ju ma i dasër ju një, se kështu ishte tipi ti që më partë kap të zemën, mëse të kap të këmbën. A këtonë të vanë, kishte një njeri që kuptonë të që futboli, ka nevu shumë për botën shpirtërore. Ashtë interesante, për botën shpirtërore, psikologia, harmonia, dashuria, këtonë, që vidi, këtë ishtë motivit kërësore. Pa për jesu këtu, a këtonë, anën e ti si talent, mes fushore, gjithë anëshëm. Një kosishtë, më në shifëshe këkyse, patarën në Gjekominë në Poselin, ishte mik i Xhavidit, portieri kombëtare sonë i 26-ës. Edhe këj bitë dhe literaturën, dhe mënë, Xhavidit nuk ishe një empirik, njëri talentuar, këto, si lojtari talentuar, si kapacitet për drejtu futbolit, po një kosisht mërët edhe nga literatura, pa atërë, në atë kohë, literatura, literatura, sa s'kuptohesh, fare. Me jë dhe Fatmir, kohën e kemi, Fatmir, letur dhroj pra gjithë kush në këtë libër të hapur. Shkruan ti në aperturën, një autor, mbas 19 vitesh vendose që tëftosh komunitetin dhe të hedhin disa kujtime. Emocionale, por edhe një, si të thuash, një diçka për të hequr sërish një paralele memorie për të kaluarën. Është një libër i shkruar nga një njeri që nuk është i zanatit. Dhe për të ardhur deri tek libri, duke tentuar bëj një monografi të imeti, kam kërkuar një qasje tjetër nga jo, si me thonë, rutinoria, tradicionalia e jetë shkrimit, e pasurimit nga personalitetet tjerë, nga dokumentet kohës, si që bëtë zakonisht një monografi.
Ideja ka qenë tjetër dhe prandaj është libri konsiderohet i hapur, sepse kam gjykuar që më mirë se sa unë duke rëmuar, mund ta bëjnë të tjerët që e kanë njohur, boll që të hapnin, më thonë se ato sënduqet e kujtesës. Dhe ajo që më ngroh për te i faktit që të pamohushëm që duke qenë një libër për njeriun tënd, nostalgia dhe mund të gaboj dhe në pikpamje profesionale, gjithsesi jam i bindur që ato çka të tjerët kanë kujtuar për ti matë realisht për bërë një mozaik. Një mozaik, Agam. Ja, ta pasurojte. Shiko, aty, flet puna Xhavitit në këtë libër, më. Flet Xhavitit, flet zemra Xhavitit, që kontributit Xhavitit, se flasin të gjithë to lojtarë që i ka përgatit Xhavitit, dhe përdo, flet puna, flet kontributit. O, është vërtet, në panajot, panof, është mirë frashë që janë kopertin. Ka një stil veçan këtë libër, e kërdo, një dishka e bukur, do mën, nga i faqen, faqen, shef, personajet me rallë, po të kujtojnë dhe ato lojtarë të mbëdhë që kanë lutë në Shqipëri, kanë profesu klubet, një kosishe dhe ekipin kombëtar, një riu ka satisfakcion, ka dëshirë, kur e lexon me shumë zelë, me shumë dëshirë, këtë libër. Këtë libër, Agron, jeni redaktori i librit, e keni parë, dhe edhe një mozaik e përfundoi Fatmiri, dhe me të vërtet janë zëra që vinë nga një zhanër i madh ish futbolistesh, edhe me peshë, si Fatmir Frashi, Panajot Pano, apo dhe shumë të tjerë. Që jam i redaktor në këtë libër, nuk është se ka qenë ndonjë gjë e vështirë për më tepër e shkruar nga një emër si Fatmir Mneri. Këtu vështirësia ishte sepse aty të dhimbësh çdo resht, çdo shkrim, ose dhe çdo foto për ta dhënë sa më bukur, sa më denjësisht, sepse vetë përmbajtja e librit ka të veçantën e vetë, sikur se të thamë. Këtu nuk ka hyrje dhe dalje, këtu ka copa shpirti të dalë nga gjithë lojtarët e Xhavit Demnerit. Këtu ka një përsosmëri, edhe në të treguar, edhe në të vërtetësi. Këtu ka qenë vështirësia vetëm që cila pjesë do zgjidhësh e kësaj që dëshmon një ish lojtari Xhavit Demnerit. Kështu që këtu ka qenë vështirësia jonë për ta paraqitur sa më mirë dhe më bukur këtë. Edhe këta, mirë. Dhe për fat u realizua kjo në të gjitha aspektet, mendoj unë, edhe nga shtypi dhe nga përmbajtja. Absolutisht, do të ndalemi gjatë. Bëjmë ndryrje Skype, si kundër premtova, jemi me kolegun ton, gazetar sportiv, prej vitesh jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Adriatik Dosti. Dosti, mi mbrëma. Mi mbrëma, Gerti, dhe uri me për emisionin. Faleminderit, nuk di nëse kam audio në studio, të mënyrë që edhe Dosti të ndiqet për të ftuarit në panel. Adriatik, më dëgjon? Ju të dëgjoj shumë mirë, nuk e di si ju më dëgjoni mua. Nuk di, dua audio në studio të lutem Flori, sepse kam thjesht edhe për të ndjekur Adriatikun, pak në unë në kufje, ju ndjek. Nuk di, e ndiqni? Ja. Të lutem pak audio edhe me kolegun Dosti që shofim, sepse është dhe pjese, është edhe pjese e librit në një farë mënyre. Alo? Unë dëgjoj shumë mirë. Po. Tani ndoshta po. Po ju ndjek urime për emisionin. Në fillim dua të dërgoj një përgjafim të ngrohtë të tre të ftuarve, shumë të respektuar të tut në panelin e këtij emisioni, për një njeri që ja vlen ndoshta të bëhen edhe dhjetra e dhjetra emisione të tjera. Përgjafim me daje, se daje të kemi thirrur, daje të qujim derisa të jemi gjallë. Adriatik, së fund me një libër, pikërisht ju keni shkruar edhe kohë më parë, një libër i cili i referohet një personazhi me peshë potent të viteve të kaluara që kanë nxjerrë futbollistë të mëdhenj si Panajot Pano, Fatmir Frashri, një fidanishte e klubit futbolli Tirana, por edhe bashkëtemelues si Partizanit. Më vjen mirë që libri është shkruar nga i biri, nga kolegu, miku, shoku i me joti bashkë, Fatmir Nerit, cili t'i dërgoj një përqafim shumë të ngrohtë nga larë, është redaktuar nga një mik tjetër imi i hershëm i shumë viteve përpara në gazetari, njëri u të mirë, Agron Sehamini, cili në falenderoj nga zemrë për këtë punë që ka bërë. Gerti, të flasësh për Xhavit Demnerin nuk është e thjeshtë, nuk mund të kalohet me 4-5 fjali apo me një emision figura madhore Xhavit Demnerit. Unë do të filloja këtë prenoncim timin për këtë figurë të madhe të Tiranës dhe të futbollit shqiptar me fjalet e mrekullueshme të Mustafa Budinit në të këngën e famshme të Tiranës, i cili thot, kujt i takon deri për ta yjet rrallë, Xhavit Demneri, kam emocione, Xhavit Demneri është trajneri parë, dhe është e vërtet që i ishte dhe mbeti trajneri parë i asaj Tiranës të madhe që nuk përsëritet më në futbollin shqiptar. Xhavit Demneri ishte personifikimi qytetarit
të zgjuar, të ndershëm, bujar, kurajoz, shumë të mëndshur të Tiranës. Ishte njeriu që me të drejt popullit Tiranës dhe futbolli shqiptar i atriboi thënien fidanishtja Xhavit Demeri. Nuk është thjesht një Panajot Pano, një Skënder Alili, apo një, ju përmendët, një Fatmir Frashëri, por nga duart e Xhavit Demnerit kanë dalë figura madhore, Ali Mema, Skënder Hyka, Niko Gjaçka, Zim Kasmi. Xhavit Demneri qëmtonte me kujdes, do të thoja, si ato anvisa tona që qëmtonin dikur orizin për të gjetur edhe fijen e keqet kashës në oriz. Xhavit Demneri ishte figur madhore në kuptimin pozitiv të fjalës. Ishte i gjitha njeri i madh, ishte njeri me shpirt të madh, ishte njeri me bon sens, me një humor tipik Tiranës. Daja tha një fjalë shumë të bukur, Xhavit Demneri të rrëmbente zemrën, pasaj të jepte topin në këmbë, apo të thoshtë ato fjalët e mençura kurajoze, si që tha, për vite me radhë Panajot Panos, Fatmir Frashi, Skënder Alili. Dosti, pjesë e librit Dosti, jeni dhe ju dhe shumë kolegë, Fatmiri ka shkëputur një shkrim tuajin të datës 9 nëntor 1996, tek Dita Informacion, pikrisht një shkrim tuaj dhe ju e keni etiketuar Fabrika Demneri është e kot pasi ata janë të shumët të prodhuar në atë fabrikë. Është e vërtet, Genti, unë bajnë më nëmë që aty kemi pasur afër redaksim dikur edhe kthesha vazhdimisht e takoja dhe gjithmonë me të buzagazin e ti, me të babagjendlikun e ti Tiranës, gjithmonë më priste ke dere, më thoshtë hëmër babe, a u lodhët, në Safatmiri e kishtë zakon gjithmonë, në thoshtë ajtë rrimi qik aty në avli, ata që një avli të bukër aty për para deres, mirë po, aty po të rrije për një minut, nuk të dilte as dita, se do filonin të kujtonin historitë e futbolit. Dhe unë e digjoja me aqë ëndje, me aqë pasion sa me plot gojën i thejnë Fatmirit, i ndritë shpirtja t'i ku është, edhe qoftë për herë inderuar në paqë, sepse i ka dhënë aqë shumë sportit qiptar, aqë shumë futbolit të krye qytetit, po sportit qiptar në përgjësi, sa një libër i vetëm për Xhavit Demnerin është fare pak. Ruaj kujtimet dhe respektin absolut për atë njeri, si njeri në fillim. Pastaj si selektor, pastaj si trajner, e pa kaluar ke historitë të tjera si futbollist, si kampion i Ballkanit, ai meriton çdo gjë. Ju lum që keni bërë një gjë të mrekullueshme dhe ju lum që i bëni këto gjëra tani, sepse njeriu ka nevojë që edhe fëmijët e tij, edhe niprit e mbesa, dhe familja, dhe njerëzit që e kanë njohur, ka nevojë ta njohin akoma dhe më shumë një figurë si Xhavit Demneri edhe 10 figura të tjera që kemi akoma. Respektin është mirë t'ja u bëjmë sa janë gjatë. Por ani edhe kështu nuk është keq. Okej, Figu. Ju falenderoj nga emra për këtë vepër të mrekullueshme që kemi bërë. Faleminderit, kam përshtypjen shumë shpejt mbasi të më kesh nisur dhe adresën, do t'ua dërgoj personalisht me post librin, natyrisht edhe me insistimin direkt Fatmirit. Faleminderit Adriatik për këtë ndërhyrje. Do ta dëshiroja shumë me një bishkrim të Fatmirit. Patjetër. Adriatik, faleminderit, shpresoj të na ndjekësh. Dhe ju uroj kombëtarës tonë suksese në ndeshjen e pas nesër. Të shpresojmë të gjithë. Faleminderit, daj. Natën e mirë, Fatmir. Emocione, është një kolegë, jeton prej vitesh. Shumë bukur. Bites, se kur na hyni qikë në pjesën tonë. Ato që kemi ndemi në shpirti, faj. Nese, ajo është një pjesë, ne kemi kone mjaftushme. Fatmir, një farë mëyre ti e mundur ti përmbledhësh dhe gjithë kolegët në shkrimin kur babaj është ndarë nga jeta, diku nga nëndori 96-ës, dhe diku nga 6 nëndorë, ka qënë? Dhe të pak të me shpash data, tu pëthoj se gjithë kolegët për ti bërë pjesë të librit dhe sakt këtu e ke përcjell që ky është një libri hapur. Të shkruaj, më thënë, dhe t'japi mendimin e ti gjithë se cili, kjo ka qënë dhe deviza dhe qëllimi joj. Qartë, gjithë kushi. Sa bukur, gjithë kushi. Ashtu është, që ka bukur, për vëdhej është gjithë kushi është, gjithë kushi. Një futbolisti madhë, një trajneri madhë, një njëri shkëllqyrë, gjithë kushi, ta mëma. Në tila, njëri që meret me gazetës, pa pretendoj më shumë, e di që një nga teknikalitetet më të vështira është gjetë e titur. A që më të ebër, kur flitet për një liber, aqë më tepër kur brënda përzijet edhe lidhja e gjakut, si me thamë. Dhe realisht më ka pëlqyer qëfar ka ndodhur, e kam shkruar në parathënje dhe
më vjen mirë që ta them, më thonë, sebepçiu në këti titulli. Ka qenë thjesht një shkëmbim batutash, ku operatori Gjemal Reçi në një lokal në rrugën e Kavajës, që të gjithë njohin me emrin e Çoçit, ishë futbolisti i Tiranës, Enver Ada, mi ishim disa miqë dhe të njohur të babajt, ndërta dhe një komshi i yni, i nderuar i Pjetër Rodiqi, dhe operatori Gjemal Reçi që do në të merte një intervjist, dhe një moment caktuar për t'i marrë leje njerëzve që ishte në tavolinë, u thotë, po ju marrë Rodiqin, ti thotë dy fjalë për Xhavid Demnerin, se është dikushi apo ja. Në atë moment ka qenë Sadik Struga, ish lojtari i Tiranës, mik i babajt, një Tiranës nga ato që hynë tek noblesa qytetarë, që ka thënë... E të Tiranë, thuj Tironas. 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 Tha, dikushi, jo mërlel, a i ka qenë gjithë kushi. Gjithë kushi, asë. E kjo ka qenë respondo, që ka marë për titullin dhe e vendosë të tjithë. Okej, do të vazhdojmë, vazhdojmë edhe me zotin Siamini, pas pak im një shkëputje shumë të vogël publicitare, vim pas pak. Kthehemi në studio, vazhdojmë të flasim dhe të heqim paralele me një gjenerat kaluar dhe me të vërtet me një personazh si profesor Xhavid Demneri, i cili ka nxjerr lojtar të mëdhenj dhe zoti Papadopulli apo Daja i njohur do të na përcjellë nuk është thjesht Panajot Pano apo Fatmir Frashëri, janë shumë emra Daj. Nuk duhet të kapim vetëm ke libri. Jo, të emrat. U kapim të emrat, janë shumë emrat që kanë kaluar në durët. Çka? Me shëfrym në atë mramje që u bë mram. Kishnard gjithë sportistat më të mëdhej, trajnerët më të mëdhej, a këtonë njërës dinjitos, miqët e ti, miqët tonë, në të mëramja, këtonë që i bom atë prezentimin e librit, këtonë, diçka e madhështore. Nuk ka në nëherë që i të vinë ka shumë sportist, ka shumë futbolist, ka shumë trajnerë, a këtonë një mëramja të tjilë, të gëzuar, se aty ftisë zemëna e Xhavidit, aty ftisë puna e Xhavidit, pra ne, to nuk erdhën për bukuri, erdhën për të bë këtë fest madhe, për kontributin që ka dhënë ky në fushën sportive, sidomos në futbol, edhe në edukimin e një brezi, kupton, që u bën lojtar të ekipit kombëtar. Ky që Xhavidi, pra ne, to erdhën me shumë dashuri dhe takimi jonë që vetëm Xhavidi, Xhavidi... Jam përmendur shumë emra, Daj, Danishte, fabrikë, shkollë, akademisht... Jo, shkollë, krijoj mërëfet shkollë, atër është kisha shkollë dhe në modi, a i krijoj mërëfet shkollën, sepse edhe unë që ishe me partizani ku shkova, që lujta, këtu, dhe shkoj që ke Xhavidi, të thoshe Xhavidi, a më ke pa, po, po, në thuj në i gjo, se ishim dhe mish, familjar, më thuj në i gjo, ke këte, duhet bëjshte, me servite duhet bëjshte, dhe mund, po se unë, nuk shkoj që vetëm unë, shkoj që dhe tjerë, me gjitha të Fatmir, goni do vidhe aty të për të ndash dy mesajet kërësore që ke vequar të libri, Fatmir, më ka bërë përshtypje, fakti që ledzova pak, jo gjithë, për të qeni sinqert që nga momenti që e mora dje, faktë që nuk i gjente rehat të ekipi parë, nëse unë e kam perceptuar mirë, në aspektin profesional, e kishte mëndjen aty, të aty të këtë rindë, të këpjesa e prodhimit talenteve? Natyrisht, kjo ka edhe bazën vetë objektive dhe unë jam përpjekur të sqaroj këtë, sepse në punën me të rindë, në seleksionin e tyre, ishte dëshira me mame. Ka qenë edhe dhunti, ka qenë, guxoj të them edhe hynore, nga gjithë rëfimet që kam patur, ka patur, thonë që ka patur dhuntin që pikaste talentin me shikim të parë. Unë kam, dhe kam shkruar aty, kam përvojën personale, si me thamë. Pikërish në momentet që fëmijit kërkojnë të angazhohen në skuadrë, aqë më tepër që flasim në një kohë kur babaj kishte marrë emër. Unë shkoj të ndjek një stërvitje.
Ai po drejtonte, në fushin shpërndar futbolistët, bënin kuadratet, unë isha pak i tërhequr dhe topi i goditur gabimisht nga futbolistët në fush, po vinte jashtë, ai instinktivisht ndoqi trajektorën e topit dhe pa që goditjen time që futa topin në fush prapë. Dhe mbaj mend si sot që bërim shenjë dilandej se nuk qeke për këtë punë. Dhe kjo ka qenë i vetmi top zyrtar që kam goditur. Kështu që kjo pjesë e thash këtë për të mostruar që ishte, si më thonë, i lindur për atë. Dhe nivelin e lartë, pavarësisht se e ka provuar, pavarësisht se nga gjithë rrëfimet, ai ka qenë gati trajner tek Partizani i sapo krijuar. Ka qenë trajneri i parë, trajneri i dytë tek Tirana bashkë me të madhin Myslimadha. Thuhet këm ngullet me gjithë që unë e kam vënë pak si të mjegulluar që ka qenë edhe një lloj ndihmë si i Broçiçit në Ballkaniat. Dhe këte ma kanë treguar. Ljubisha Broçiç. Pra, e ka tentuar këtë, por me sa duket, duke ditë vetën të plotësuar, por qenë në këtë nivel, po them, profesional, akademik, të drejtuar të një skuadre të parë. Dhe këtë e ka dhe dy planesh. Sepse në rastet që përmendën dhe në libër, ka patur një moment të epër delikat, kërë bësh ftesë që të marrë ekipin e Dinamos. Dhe njerëzit ndoshta nuk e dinë, se ata që na ndjekin janë ndoshta dhe të rinj, por ka qenë një periudhë që nuk mund t'i thoje jo lehtë një ftesë të ministrit të brendshëm të asaj kohe. Kur të thoshte ministri i brendshëm, nuk ishte ftesë, siç edhe një lloj urdhëri. Shtoi kësaj edhe një fakt që në momentin që është bërë kjo ftesë, si unë, ashtu dhe vllai, nuk ishim në Tiranë. Vllai punonte si inxhinier në Rubik, unë punoja si mësues në Kukës. Do të thonë, shkuar e ti tek Dinamo, automatikisht do na sjellte reve në Tiranë. Do mbithte familjen, qartë, në një farë mënyrë. Edhe këtu prapë ishte një sakrificë. Po, Agron, në i mesajet kur ke kaluar librin për redaktim? Dëgjë, unë jo thjesht prefekohe, po për ta thënë edhe më saktë atë që ka thënë, më bukur se kush autori, do të citoja dhe do ngjitesha në dy momente, atë të trajnerit, që ka qenë një mjeshtër, do të thënë që ka qenë dhe mbetet unikan në historinë e futbollit tonë si për zgjedhës, gati absolutisht i sakt në ato që ka zgjedhur, dhe nuk ka zgjedhur pak, më jafton të kujtojmë që janë 58 lojtarë që kanë luajtur me përfaqësuesen, plus lojtarët e tjerë që kanë luajtur me ekipet e tjera, kryesisht me shtatëmendorin. Kështu që unë do ngelem në disa, sepse gjvje të reke Xhavi Demneri në atë kohë. Ske si t'i quash rastësi dëshmit e disa ish lojtarëve të vetë. Të njënë si kur i ka para prirë futbolit modern, me qka dëshmojnë, mi afton të ledzosh, kështu që do më lejosh edhe prefekohe, që të ledzoj disa pasaje nga libri. Edhe për një arsye tjetër, sepse tha dhe profesor Miqua që u bë një aktivitet jashtë zakonshëm, kur gati dhe tre qere ku i libri të mbarua. Kështu që për letë dzusin, do shta bem edhe një të mirë tjetër. Me gjitha dhe po. Tani, Astrit Maqi, ish futbolisti trimve të Tiranës, lojtari Partizani, trajner dhe punonjës në drejtorin teknike të FSHF-s. Më mirë 5 metra dhe shokut, se sa 50 metra kundërshtarit. Ma vodhe këtë se kisha dasi pytje për dajë. Ishte një nga motot e ti. Qka do të thoshte që të luaj me pasin e shkurtër, duke patu në këtë rast garancin e saktësis, se sa topin e gjatë e që më shumë gjasa kishte skarcitet. E pra, unë e konsideroj si fillim të tik-takës se këtyre kove të Barcelonës të thish lojtari vetë. Edhe në qikë Gerti, që ta bëjmë sa më të plot këtë ide, në parimet bas të Barcelonës së sotme, aty ku përgatiten në një akademi model talentet e rinjë, thuhet, kontrolo e paso. E për këtyr kjo do të thotë që lojtari duhet bërë teknikish mirë marin e topit, kontrolo, dhe pas një veprim të ndërmjetëm, duhet të bëjë hapin e dytë paso. Kanë kaluan bi 50 vjetë, por sot e kësaj dite, ata futbolistë që janë përgatitu në fidanishtën e Demnerit, të kujtojnë se popullorshe, a ju thoshte të rinjve që te pronin me mbajtjen e topit. Mos rej, gënje, driblo, mërdjal, vetë fjallare në ashe keqe, një filozofi më vete, pa tjetër. Edhe pak, të lutem. Po, me gjitha të janë pjesë dhe pasaje nga libri. Një nga mësimet e para që meni lojtarë të rinjë ishte udhëqja e topit. Të rinjë të reshtoshin në vinë këndrojë të fushës dhe në front niseshin me top në kemë. Por kishin një detyrë specifike, a i ngrinë të lartë gjishtë në treguës të dorës të djatë e u thoshte,
të gjithë të shihni gishtin. Çka i detyron të thrinë që të mos shihnin topin. Kjo që në fillesë ndihmon të lojtarë që të ishin të pavarur nga topi e të shihnin më shumë fushën e lojës, si dhe zhvendosjet e shokëve të skuadrës apo të kundërshtarit. Dhe është për këtë që rëndon dëgjohet të thuaj, lojtarët e Xhavitit luajnë me kokën lartë. Vite më vonë, duke parë në DVD të shkollës së Ajaxit të Amsterdamit, një nga ushtrimet që bënin fëmijët ishte pikërisht udhëqja e topit. Fëmijëve u ishte dhënë një plastike lehtë që mbërthehej në gushën e tyre e që nuk i lejonte të shikonin topin në këmbët e tyre. Ishte kjo plastik mjeti modern që zvendësonte pas gati 5 dekadash gishtin e Demnerit. Edhe kjo është një fenomen. Daj, do të flasësh pak lutem edhe këtu për bolognezën që ti ke evidentuar në libër, në ato hapësirë që ke pasur dhe që natyrisht nuk mund të mungoje. Çdo më thënë një ka bolognezja. Këtu shiko, se unë shifshe këta kë më vonë të ashtë që studojmë metodologjinë, që studojmë që është, do më thonë, përmajtja e përgjënjës fizike, teknike, taktike, më qëdit të, se si në të kohë këtë trener me prirje të jasë zakonshme, arrinte të kuptonte më të vërtet që është teknika. Teknika ka elementet të saj, që është taktika, që është stili lojës, që është lojën mërëti, që është lojën sulmë, edhe i pasiron të kaqë bukur, kaqë mirë, edhe në mënyrë konkrete, edhe ajo që është e jasë zakonshme, Xhaviti i kap të shpirti lojtarit, edhe i thonë të entuziasmi, edhe i thonë të edhe këtu me trajnerve tjerë që rrishtë dhe të shikone, ka një problem, lojtari kur vjenë, ne dum talentet, a i talentit du të vi, të presim mënyrë gazmore, mënyrë të qeshëm, që a i të gëzohë që vjenë sërvitje, sa a i vunë, a i shefë andra për lojnë e futbolit. Kërë ishte ajo bota e madhe psikologjike e Xhavitit, që a i e rëmbent e lojtarin dhe e fuste në moto, që a i zhvilloj, duke e a thonë cilësit e talentet, se do të gjemë talentet, se lojtarin mund bojë gjithë kush, po, ne përflasim për ato lojtarët e talentum që i zhjodhi Xhaviti, edhe ata nuk u zhjodhën kështu kot. U zhjodhën me një punë praktike të madhe, me një punë teorike, me një bashkëpunim shumë prindor të Xhavitit me lojtarit. Unë bizetoj dhe tashim me trajnerët, dore, futnim në pasionin ke lojtarit, futnim pasionin, futnim që jemi sa zej gjumi, sa largohet, ose të nesmen sa më shpejt, se sot nuk u shkollaj t'i eshtë trajnerë. Gjithë më dhënë sot, apo, sot, a i ka shkollën, e kërkon familje, e kërkon gjithkush, kërkon ka divertimentet e ndryshme, ka shëtitjet, ka dashurin, e ka shumë gjena tjena, dhe më dhënë, që të vishke futbolin, nuk mundi bëjshë gjitha këdo, po duhet t'jesh me një regjim konkret, dhe t'jesh me një program konkret, që të bëjshë futbolisë të modë, sigur, si dhe mos këtë talente. Qarë më banë mënd një diçka interesante? Këtë Xhavitin? Këtë e mbanë gjithmonë e përsërit, e tregonë, e rëfenë, e ke gjithmonë atë hipotekën tënde që e ke një pikante interesante. Shiko se, po të dalë këtu ke dashurie, mos e këtu daja, shiko, futbolit, moshën tonë. Dashuria është pjesë e jetës daja. është pjesë e jetës. Në qartë, pjesë e jetës, po më kohën tonë, me thonë, ne kemi qenë e djemë të bugur, me thonë dhe bo, a i regjimi sportiv, në largon dhe nga këto gjera, dhe është sakrifis për moshën tonë të mashë një regjim konkret. Kështu që në kohën e Xhavitit për atë moshën që kishtë, aje nuk ishe problemet tila, me thonë drejtë. Shumë do pasënumë ishe fëmit, edhe kjo dinte të akap të zemë dhe të fuste një rrug të tilë, që a i të kërkon të gjithë mund të rriste afsit sportive. Edhe kjo është një mësim dhe për trajnerët e sot që pje punojnë. Maron të dy orë, ato tjelë, jo, ku është jetë e këti smitë? Prapës ma theja dhe që të kërkova, diçka interesante nga memoria. Malaj, se po më njëgjoj Lena në fikë dhe. Me gjitha të shkëm, dikim dhe një insert, marim gjëme dhe disa opinionet të tjera, marë djenë ceremoninë organizuar në Hotel Tirana dhe këthemi në studio. Në
Xhavi Demneri konsiderohet nga shumë figura të njohura të futbollit në vendin tonë, si njeriu që i dhuroi mjeshtrinë emblemave të këtij sporti. Gazetari i njohur Fatmir Mneri në ambientet e Hotel Tiranës ka promovuar librin Xhavi Demneri gjithkushi, duke risjell imazhin e njeriu, emri të cilit do të mbetet i skalitur në historinë e futbollit shqiptar. Shumë personalitete ishin të pranishëm në këtë eveniment dhe nderuan figurën e jo vetëm një trajneri të madh, por më kryesorja të një njeriu të madh. Përveç kënaqësisë është edhe emocion. Se fjet për një libër për babain dhe natyrisht që ndjen emocion. Xhaviti ka qenë një burr zotni, edhe një profesor i rregullt, kështu domethënë trajner i rregullt, sidomos me grupin tonë, se unë kam dalë ka Xhaviti. Po, ishte shumë i dashur me kalamet. Kishte syrin që gjete lojtarë? E bënd atë. Në morë, në gjete neve, pra, ne mu, Fatmirin, gjithë, kështu Bigjin, Panajotin, që Skënderan Lilin, gjithë i ka nxjerë. Është merit. Ishte i mirë një dashëm kështu. Nuk mungojte në jenë sërvitë, ishte shumë. Kjo të kuptimi profesor? Pa, pa. Xhavi Demneri është një nga shkollat e futbollit shqiptar, nga themelusit e shkollës e futbollit shqiptar, aq më shumë për kohën në cilën ka punuar, me vështirësitë që ka paraqitur ajo kohë, me le të themi edhe me materialet e pakta të asaj kohe, ka qenë një shkollë e avancuar dhe ka prodhuar goxha futbollistë, një lloj akademie e llojit vet në kohën e vet, por ndofta më e mirë se sa akademitë e viteve të fundit në Shqipëri. Për vet faktin e prodhimit që ka dhënë. Me siguri ashtu siç do ngelit i paharrueshëm edhe para, domethënë për trajnerin e famshëm, njëri mrekullueshëm, me cilësira të mrekullueshme, do ngelet gjithmonë i paharrueshëm, si do të thënë. Ç'shkollaj që zhduket nga vaja. Fatmirësia e madhe që unodhëm këtu në këtë evidiment kaj të rëndësishëm për të nëruar një nga figurat më të mëdha të sportit shqiptar, zotin Xhavi Demneri. Me gjithë se me vones, falenderoj dhe presidentin Bujarin Nishani, i cili mundësoj që Xhavi Demneri të shkoj në atë pedisal që duhet. Ai është një nga prodhuesit më të mëdhej në Republikë për talentet shqiptare. Xhavi Demneri, unë e kishe një simbol të një njeriu të pjekun. Ai me gjithmen ishe trajneri futbolit, por ne trajnerët e tjerë, të sporteve tjerë, shkoshim ke Xhaviti për me marë këshilla, sepse ishe shumë i zoti edhe në jetën praktike, si më usilë me lojtarët, si duhet. Kështu që Xhaviti, jo vetëm që është një figurë i futbolit tonë edhe në botë tjevi që e nërunë, edhe ky nërë do tjetë edhe për sportisët e tjerë, edhe po këshu do bëhen edhe për sportisët e tjerë që të kujtohen vlerat e tyne, jonë meve. Neve, Shqipëria, ka sportisa me vlerë edhe më bëhet tjevi që i përmenen edhe kujtohen. Korifej të futbolit shqiptarë si të ndjerët Skënder Halili dhe Panajot Pano, apo edhe Ali Mema e Fatmir Frashi, i kanë dedikuar karrierën e tyre profesor Xhavi Demnerit. Në fakt, ajo sallë kishte shumë e shumë, ne përcollëm vetëm disa. Unë do të lexoj thjesht një ekstrakt në kopertinën e librit, që gjendet tashmë gjithkund në Tiranë dhe jo vetëm, një ekstrakt një citimi të Fatmir Frashit, profesor Fatmir Frashri, i cili në një dialogim para se t'i hynë të këti bashkëpunimi, ka kujtuar. Më njeh mua, më tha Demneri, jo ju përgjigja, pa e kuptuar se ku donte të dilte. Do me thënë, s'kemi asë një lidhje farefisnie bashkë, këm gulli. Jo, për sërita unë, thotë Fatmir Frashri në kujtimin e ti. Atëherë kjo do të thotë se këtu jese e meriton t'i esh pjesë e kse skuadre dhe mos hezito. Pata një qlirim të vërtet, fluturova dhe nuk undala më, shtu kujton Fatmir Frashri. Agronë. Vazhdim të asaj dhe që thash do ngele në dy pika, një veçan tjetër këtë Xhavi Demneri ka qenë se ka qenë shumë shpirt bardhë, shumë zëmërgjerë, shumë mjafërt, gati një prind i dytë për gjithë lojtarët. Nuk po e zgjas, pra po citoj që ti e më
bërt fjalë për një ndeshje të rinjve të 7 mendorit që luanin ke fusha e shkollës së bashkuar, aha, Partizanit, dhe ka qenë dimër, bile dhe një kohë keqe me shi dhe ashtu, dhe nëse ekipi Partizan kishte në fushën e vetë, se ishte prifës dhe kishte domat e zhvesjes, ekipi të rinjve 7 mendorit iku dhe deshte që ku mund të zhvishe që të kishte, askush nuk e afroj, askush nuk e beri. Ndërkohë që i bësh presion që në qofë se nuk do ishë në fushën e lojës, në kone e dur, do të umin deshin dhe 13-0. Në këtë pjesë po vazhdoj dhe citimi. I pezmatuar, profesori u këthuje nga ne. Këtë rëfime Ben Hajri Frash, ishë futbolisti të rinjve dhe ekipit parë, që themi korekt. I pezmatuar, profesori u këthuje nga ne. U papuna, zhvishun i këtu të shkallët, këta paqin faqen e zezë për këtë që na ben. Dhe pasi e mori veten me njerë shtoj, por ju tregojni sa vleni në fushën e lojës. Ishte si një kushtrim. Në tër karirën time nuk kujtojnë do një ndeshje tjetër kemi kenë dhe jo vetëm unë ka ki mobilizuar. Luajtën fort dhe fituam 1-0 fal një golit Fatos Bekteshit. Ndërkohë në pjesën e dytë nisi një shijimët si mes qotë bore. Kështu, kur mbaroj loja dhe kaluam qastet e parat gëzimit për fitoren, mendja më shkoj të teshat. Lekë vetë ishim bërë tërbalt e nuk do të lashim, por do të jenë bërë kjullë me ndodha, isha gabuar. Kur ju afruam shkallareve, pam se teshat tona ishin të grumbulluara si një kapic dhe si për tyre ishte edhur diçka për t'i mbrojtur nga shiu. Ishte pardesyja profesorit. Ai po na priste anës fushës kreti kjullur, por i lumturuar. Kjo ka qenë Xhavi Demneri. Një mesaj shumë signifikativ. President Mderi, i Federatës Shqiptare e Futbolit. Daj, jemi në batutat e fundit. Koha na imponon, kohë do kemi prapë, po gjithsesi, si do të bësh një epilog të ndin? Në gjithë këtë ceremoni që ti undjeve shumë mirë dhe me shumë personaje. Sa e kemi dash, po. Shumë e kemi dash. Ishte njëri tjetë që ta bënda që ta dashërojshë. Edhe sot, i themi gjithmonë trenjerë, edhe gjatë leksionove që kam thënë me trenjerët, kap një zemrë në lojtarit. Fut një pasionin të lojtarit. Shqipëria ka talente, ta Shqipëria ka talente, ti eshte mas sigurte. Janë të prirur shqiptarët për lutë futbol. Tu është puna që shkolla e futbolet, akademi që mund që akoma nuk e në kryo këte, shumë dobet. Kurse atëhere, të pak të në Xhavid ip të një shembol të kërimit të një shkolle sportive moderne. Po të themi këte, pse ishte i talentume dhe bëjtë për pjekje këj për të kap ato elementë. Fjallë e venë, përgatitje vizike, nuk vushim shumë në atë kohë, se në gjithë ditë në lushim, fusha kështë plot. Teknika, taktika, psikologjia, po teknika e taktika ishte idet themenore që ja fuste në gjatë servitjes lojtarëve. Pasimi, triplimi, lojën mërëtje, lojën sulmë, futja e rolit të lojtarit. Zë lojtarë ka talent për të lujtë një rol të saktuar. Në kjo është mrekullia trenerit të di se ku ta vendosi këtë lojtarë, se të mos në atë moshën, që e ima vonë fillon të profesionon të. Mi, po kjo është një cilësi e talentet që kishe këj personalitet i futbolit shqiptar për kohet. E unë më të dhejme që Xhaviti futi fillimin e shkollës shqiptarit futbolit. Këtu mërë spunda, kush mërë spunda? Krimi e ekipeve zëngjirë, është janë masë Xhavitit. Krimi i knatave sportive, janë masë Xhavitit. Dhe më në Xhaviti që filestar i kësajt, si theme kësajt, i këti vërullit ma të rinjës për të lujtë futbolit. Që e diçka e mrekullushme. E mrekullushme. Do ma thush, mas emisionit dajat historin që zonja në ndjek, po që është shumë open mind edhe shumë e mirë kuptushme. Fatmir, këndo një peng në thonjza që do t'ishte dikush i përfshirë, po e munduar t'i përfshisht gjithë? Ja, sigurisht që nuk kam arritur, në gjithë se jam i qetë për një gjithë që nuk kam bërë asë një loj dalimi. Kam qenë i hapur për këdo, sepse, si tu është, nuk kam rendur pas emrit, por kam rendur pas kujtimit, pas detajt. Dhe, naturisht, pas një supporti shumë të madhë të familjes, zonjës dhe dy vajzave që naturisht kanë kontributin e tyre sa do të angend, por që ti ishe shumë i qetë për të bërë këtë dhe jo vetëm. Sigurisht, dhe i falenderoj. Dhe i ke falenderoj, dhe absolutisht e meritojnë, pa të ditër. Po, agron, jemi në bërdua dhe fundit. Ndoshta duke ma shkasë dhe nga këj
për urim nga ky aktivitet i shkëlqyer, unë do thosha edhe diçka që ne duhet të bëjmë më shumë për këto figura të shquara. Është sa kjo që përfshihemi nga emocionet, për më tepër kemi në praktikë dhe një ndeshje ndërkombëtare shumë të rëndësishme. Çka po trumpetojmë të madhe për ty në histori dhe harrojmë që nuk po shkruajmë dot dhe ngelim borx atyre që kanë bërë historinë. Xhavit Demneri ka qenë një nga të pjestar i ekipit që ka fituar Ballkaniadën e parë në vitin 1946. Dhe ja, me shumë vones, por merituar u bë ky libër, po sa të tjerë ngelen larg kësaj vëmendje. As do ishte mirë që për të gjithë ne të hidhnim shikimin nga ta, ose një institucion shtetëror, kemi një detyrim të jashtëzakonshëm, e kanë bërë histori dhe s'po e shkruajmë dot. E kjo është e vërtetë. Le të shpresojmë që mesazhi me të vërtetë do të zërë vend një ditë. Daj faleminderit. Fatmir faleminderit për këtë prezencë edhe shumë i lodhur dhe i ngarkuar nga ditët me stres. Agron faleminderit. Ne këtu kemi përfunduar. Koha në dispozicion ishte e tillë. Nesër do të jeni me kolegun Altin Sulçe me minutazhin vigjilje të skuadrës përfaqësuese e cila do të luajë ditën e njëjtë në Elbasan me skuadrën e Serbisë në një ndeshje historike. Të njëjtën natyrisht do të kemi edhe një transmetim maraton nga mëngjesi e deri vonë. Shpresojmë që në thonjza të digjet në kuptimin e mirë të fjalës nga entuziazmi i Shqipëria për një rezultat të mirë. Sot u ndalëm tek një profesor i nderuar, për cilin plejada e futbollistëve ka shkruar dhe ka për të shkruar shumë. Foli në këtë libër që gjeni gjithandej Xhavit Demneri gjithkushi. Natën e mirë dhe miropafshim.